shkruan Jakin Marena. Kur vjen fundi duhet thëm fund dhe mbyllet ky kapitull. Të duhet ta mësoj një herë mirë të gjithë politikanët tan. Të gjithë krave politik të cilët kanë mbetur të ngulur në kurrizin e shqiptarëve si një zgjatim i panevojshëm për 32 vite me radhë. Vjeshta e si vjetme me sa duke do tjetë përvëluese për këtë soj politikanësh që të kapur me thonjë pas politikës do tjenë të detyruar, ti thonë lamtumir këti zanati asnjëherë të ushtruar në shërbim të qytetarëve që i kanë zgjedhur në postet më të larta të shtetit, por vetëm xhepit të tyre dhe mirëqenies. Pikërisht në kurrizat e atyre që i kanë zgjedhur për të shërbyer qytetarëve. Laku po shtrëngohet pikërisht për këta politikan për ta kputur një herë mirë kordonin që i ka lidhur për 32 vite me politikën dhe për të shkuar se cilin e sap të vet, pra drejt për baljes me drejtsin, pasi zulumi këputet duke trashur. Për pos dosjeve të rënda të abuzimit me pushtetin, një pjesë vjojnë të pushojnë rëndshëm në sirtaret e drejtsis shqiptare, e cila nuk po e merë guximin ende për t'ja apur ato pavarësisht takimeve. Deklaratave mbështetëse apo edhe ftesave që bëjnë partnerët tanë ndërkombëtar SBA dhe BE për të dhënë zemër që të kryejnë detyrën. Me sa duke dy janë elementët bazë që mund të nxjerrin jashtë politikës këtë vjeshtë disa nga politikanët më të gjatë shqiptar. E themi këtë sepse drejtësia jon nuk të fal po preke ndonjë ark peshk, apo po keq trajtove ndonjë mace apo qen. Reagon menjëherë ndaj kësaj kategorie keqbërësish dhe mirë bën, por bën keq se harron keqbërësit politik që u anxhin jetën njerëzve dhe një populli të tërë për 32 vite. Ndaj nënvizojmë se me sa duke dëbimi i dinozaurëve të politikës shqiptare do të vi pikërisht nga mëkatet e së kaluarës, dhe këtu bëhet fjalë për mëkatet e para vitit 90 apo të kohës së diktaturës, kjo do jetë baza e fillimit të fundit. E rëndësishme është çfarë do të vi nga pastrimi i politikës nga ish-spionët, ish-zyrtarët e Partisë së Punës dhe non-gratat. Është shansi për delfinët e rinj të politikës që të kapin rastin dhe ta shfrytëzojnë në favor të subjekteve të tyre politike, për të marrë drejtimin e opozitës dhe për ta kthyer atë në shtratin normal, por edhe për të qenë alternative qeverisjes dhe për të pretenduar për të ardhur në pushtet, pa qenë të përdorur nga dinozaurët. Është shansi i artit tyre për të treguar veten teksa do ta kenë rrugën e ngjitjes në karrierë më të pastrën e mundshme, pa qenë në kërcënimin e njerëzve me dosje që përdoreshin kollaj, por edhe pa pasur nevojën e përdorimit të njerëzve me dosje apo me njolla prej vet atyre. Në PD ka një farë shpresë ndërsa tek ish LSI-a apo Partia e Lirisë ajo ka vdekur me kohë. Është një parti familjare, thjesht do gjendet familjari i radhës për ta drejtuar. Është koha për një pastrim total të politikës. Të presim, shpresat janë. Shqiptarët e meritojnë një politikë më të mirë e më të pastër që të jetë në shërbim të tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.